fajtore. Çam ke thënë mu për Dubajin para se me dal nga fajtore dera. ka kërku falje. Është marrë për mu. Çka ke thënë Unë për se Dubai? përmend dot. Çka ke thënë? Atë për çet kam thënë. Çka ke thënë? Aha, po është marrë pra. Jo, po s'do të vi marrë. Po është marrë pra. Po s'është njëjta gjë. Çet kam thënë edhe më tha jo, ti po pa të ftyrë dil, po më i thash më dal. Bravo. Dola. A ke guxim me thënë pra? Kërkova falje atje. Kujt i kërkove falje? Shpjegova atje se kush jam tek jam. I kërkove falje publikut. Edhe u kthyva prapë. Sepse personi që ti e ke prek se i kërku falje. Ua, ka marrë aty dhe ke thënë, zotrin nderuar se du faljen tane, po apo jo më mirë? Ti duhet kishte kërku falje përpara se dilje. Jo mbasi morë vesh publiku të do prapë shtëpi. O zotrin, dëgjon, o mirë. Ti faljen duhet ta kishe kërkuar përpara se dilje nga shtëpia. Thotë vajzë dashur po e lej këtë shtëpi, kërkoj falje, s'ka qenë ky qëllimi, ciao. Dhe kur të kisha votu publiku kisha ardhur me kokën lart. Po ti doli si pa fytyrë, morë vesh që publiku do të votoj, u ktheve dhe bëre një furçë nga ato të shpifura të pandjera duke kërkuar falje. Edhe kërkove falje edhe babës tën, nesër mëngjes, mirë mëngjes o kondes, po ku e ke babën moj? Po ti baba jot kështu, baba jot ashtu, baba jot. Jo, i kërkova faljen për thirrjen që i kam thënë vajzës tane. Je i për fjalën që i kam thënë vajzës tane. Kështu që unë sapo kam krijuar një fjali shumë bukur për ty, frym si puna jote në popullin ton, janë në pakic, edhe uroj të zhbëhen sa më shpejt. Pse ka si unë? Po janë në pakic. Nuk na ka rënë ti takon. E ke gabim, moj Selin. Po janë në pakic. Selin, e ke gabim. Jo, se kam gabim. Selin, ti ke shit shpirtin për këtë lojë. Unë s'kam shit asgjë për Ti këtë. ke shit vetëm për këtë lojë. Unë vetëm kam blerë në këtë lojë. Ti ke shit